Falënderes, përshëndetje për shef, për kryetarën Shpendit, për emnakën tem dhe si kur kemi bokën duke si gëneshme dhe si në lokali, po që është shumë a i se unë dhe po ka energji ma shumë është me dësi. Me thonë drejtë, unë e kam pak vështirë me formatute, sepse mund t'jata shumë përsëritje që t'i bëj me kryetarin me Shpendit, edhe përveç në shtanë informacioni ma shumë teknik që ju e kërkut, nëse më lejuat, kisha thonë do shta disa që është e tjera që unë i mendojtët për qytetin tonë. Në vetë faktën se jam sekretari i Ministrinë, do të që patjetër për mund t'jenë në qendrën zyrtari qeverisë apo ndryshe, sepse ne po bëjmë një debat për kështënime. Sa për informacion, grupi ka përfundu punën, ka një dokument që është konceptuali politika, ka kalu ministrin, ka kalu qeveri, javën e kalu më është prezentu për gjithë kryetarëve të komuna nga unë e kryeministrit, kryetari Shëndon do të vi kur është mojë takimi, edhe ne presim që ditën e vjen do të jetë një dokument i miratum, që në aspektet formale hapë rrugën që të kemi një blok punës edhe që ato politika vendosën dokumentin konceptual që ka punu një grup i përbashku ka që edhe përfaqësues të komunës Prishtinës, ku ka punu edhe besniku, që nuk do të që janë marrë gjitha së gjërim, sepse janë vështirë të atë në gjithë dhe gjitha ekspertëve të akordohen në një pikë, po sigur që është një dokument i hapur edhe që të përkthehet në ligj. Po, nështë nuk është me nësi kjo aspekti formal shumë, sa që nuk do të shumë të të kujemi të tjeshme me këtë ligj. E para për thëmë që ne do të pa këtë ligj kuptimin strategjik të shtetit për politika publike që kemi në Kosovë. Se si dëshirojmë me vendosur Prishtinën si kryeqytet në kuadrin e përgjithshëm të politikave publike të Republikën e Kosovës. Edhe besoj që kjo do të jetë shumë e rëndësishme për gjithë ekspertët që do të punojnë me draftën e ligjit. E dyta, kuadri aktual ligjor që kemi në përveçërisë lokale është një kostum i vogël për Prishtinën, definitivisht. Unë nuk punoj drejt komunën e Prishtinës, po merrem në veçërisë lokale dhe mendimi jam është që për Prishtinën edhe tash kur kryetar Shpendi edhe kryetarët e përbashkët kjo kornizë ligjore shumë e ngushtë me kriju mundësi që komuna me përdor resurset e veta edhe financiare dhe humane edhe me ofru më shumë qytetarëve të Prishtinës. Në vetë faktin se është një kostum i vogël, thot ne nuk kemi asë një problem ligjor me nxjerrë një kostum tjetër edhe me kriju një shansë, me kriju një rrugë menaxhmentit Prishtinë që me i përdor atributet edhe ligjore, edhe administrative dhe financiare për shërbime më cilësore. Janë tri drejtime që ne do të mendimi jam është që do të kemi kujdes në raport me ligjin. Drejtimi i parë është që ne mund të krijojmë një kryeqytet japur të ligj i cili nuk e prish sistemin e shkallësh të organizimit që kemi me kushtetutë, por i cili në mënyrë të veçantë nga gjitha komunat e tjera e nxjerr kryeqytetin me një strukturë edhe me një organizim të ri, e nxjerr me një financim të ri, e nxjerr me kompetenca të reja dhe e rënën në relacion të qëndrueshëm së pakun të drejtimi. Njëri është ka shi qytetarëve të vetë, të kryeqytetit për shërbime që ofron. I dyti është që ky vend nuk do të ketë le të themi autonomi siç njihet me kartë në raport me komunat e tjera, se vetë fakti që është kryeqyteti i Republikës duhet të marrë dhe obligimet ligjore ka shi ngjarjeve shtetërore. Është e qendër diplomatike, me delegacioneve tjera dhe kryeqyteti jonë do t'i marrë të obligime, do të jo në kuptim të autonomisë lokale, po përgjithësi ligjore me ndarje të re. Ky është dimensioni i dytë. Dhe dimensioni i tretë mendoj që është në raport me komunat fëmijë. Vetë fakti se po flasim për një kryeqendër është një epicentër ekonomike. Dhe duhet të jetë epicentër ekonomike dhe duhet shohimi të ato aspektet metropolitane dhe të bashkëpunimit me komunat fëmijë, sepse tek e fundit është një tërësi e pandashme ekonomike edhe shoqërore dhe është vështirë që të krijojmë vija administrative të shtrirjes, le të themi të një kompetence deri te një meqe caktuar apo deri te ndërtesë caktuar, dhe këto tri dimensione do t'i përkthejmë mirë në ligjin e Prishtinës që krijojmë
filozofia e tjera. Unë nuk e di a damëna do t'i ketë Kuvend komunale do t'jetë me 50, do t'jetë me 30, do t'jetë, le themi, me një strukturë suborganizative, kuptimin e nëzërte ma të vogël, si do ndohet, po ne kemi nevojë që gjithë mënon, po thotë për mendimin tem, që të shohim edhe kush është kryqëteti i Republikës Kosovës. Sa ne kemi një komunë Prishtinë, se cila ka pjesën net urbane, kryetari mund përmirësu, po i kemi edhe një 45 fshatra tjera, se di sa 48, dhe ne themi se kjo është kryeqyteti i Republikës Kosovës. Dhe kur flasim për kryeqytetin, duhet pa edhe në kuptim me pjesën tjetër të qeverisë lokale, në organizimin tjetër të qeverisë lokale. Ne shërojmë që të kemi një kryeqytet me pjesën e vetë urbane, që kjo do t'jetë Prishtina, dhe kjo do t'jetë kryeqyteti, dhe kjo do t'jetë organizimi i veçantë, dhe shërojmë dhe pjesën tjetër se si do t'organizohet, qoftë pjesë e kryeqytetit, qoftë pjesë e komunave tjera për rreth. Unë po shkoj pak më thellë dhe di që kjo mund të shkaktoj ndoshta edhe një disponim krejt ndryshe, po derisa po flasim për një legjtëri është mirë që të kemi në tavolinë të gjitha opsionet e mundshme. Sepse vetëm kur do të kemi në tavolinë të gjitha opsionet e mundshme, ne do të kemi mundësi me teorinë e eliminimit dhe me thonë po, tash këto po heqim se nuk është alternativ, këto po heqim se nuk është alternativ dhe po vim të opsionet e cilat janë më të preferueshme. Sugjerimi i dokumentit konceptual që ne kemi dërguar si qeveri është ndryshim drastik. Që nuk kemi dashur për status quo, që e kemi, si për gjitha komunat e tjera. Nuk kemi dashur të kemi një verzion të draftit të ligjit që e kemi pas para prakesh në legislaturën e kaluar me ndryshime më shumë kozmetike dhe me adresim dy të çështjeve. Tek e fundit, sado që pallati i ligjit mund të jetë rëndësishëm, unë nuk besoj që kjo është esenca e organizimit, dhe kemi menduar se drafti aktual nuk i ofron oportunitet, nuk i ofron mundësi të thotë zhvillimit të qytetit, dhe kemi shkuar me çastin le të themi pak më radikale, që kemi thonë se ligji i ri do të mendoj, dhe ashtu edhe kushtetuta. Dhe ne nga viti 2008 deri në sot, para 7 vite, do të kemi lënë Prishtinën parë një organizim që qysh atëherë kemi menduar se Prishtina nuk mund të jetë si komunat e tjera. Dhe krejtë në fond nuk e dje e kërkoj dhe minush nuk kërkoj falje. Jo, edhe 2 minuta. Duhet me palë në raport edhe me qytetet e tjera. Derisa po themi se Prishtina është një qendër universitare, mos harrojmë se edhe disa qendra tjera regionale janë po qendra universitare, edhe ato po ofrojnë shërbime për qytetarët jo resident. Jo në mallësinë që ofron Prishtina si një qendër institucione bankare, akademike, diplomatike e tjera, gradualisht edhe ato po rriten. Dhe ne nuk i kemi dhënë përgjigje organizimit të qyteteve, edhe të pjesa tjetër, që nuk mund të rregullohen me ligjin e Prishtinës, por duhet të pasi një zhvillim organik të Kosovës, dhe kur bëjmë diçka për Prishtinën, duhet të pasi mos të prishim edhe diçka tjetër. Jo për të kënaqur një qytet tjetër, në kuptimin e interesave dhe të tona të kusha, por për të kënaqur në kuptimin e zhvillimit. Strategjia për qeverisë lokale 2016-2025, për që në ka pasin debate, që da është pregaditë, që da është dorëzuar, po shpresoj që javën tjetër do të miratohet edhe në qeveri, synon që t'i ka lënë veçërisë lokale prej një ofruesi administrativ të shërbimeve ditore, të shërbimeve publike në një qendër të zhvillimit ekonomik lokal. Dhe nëse dëshirojmë që kemi një zhvillim ekonomik lokal, ne duhet të bëjmë edhe disa ndryshime në legislacion. Dhe këto ndryshime duhet përcjellen paralelisht edhe te ligji për veçërisë lokale, edhe te ligji për kufit komunal, edhe te ligji për financat lokale që proponohet dokumenti strategjik i financave lokale, sepse edhe në teme konkrete që po flasim Prishtina nuk mundet me dhënë përgjigje. Do po ja marr 2-3 shembull, një kërkoj falje që kryetari po hiq nisë vete, po ta marrim me ndërmarrje publike. Derisa Prishtina do të është hisedari barabartë të këtyre ndërmarrjeve regionale, nuk ka asnjë atribut më shumë që të vendosë diçka më tepër në raport me komunat e tjera, dhe metet peng do të numër shumë i madh qytetarë ka shihni komunë tjetër. Derisa flasim për sigurinë, ne nuk kemi mundësi që të organizojmë se afekse në një variant tjetër, dhe e bëjmë njësë që e bëjmë në pjesët e tjera, derisa
ta marrë në analizat tona që bojnë atë performancës, koha e ofrimit të shërbimit grafik është me gjata në Prishtinë, natyrisht për shkak të qendrës urbane që është. Dhe këto janë probleme ligjore. Nuk janë vetëm probleme menaxheriale, të cilat ja kanë pamundsuar, nuk do të thonë për excuse, as për këtë menaxhment, as për menaxhmentin paraprak, por s'paku ne i shumë dhe si Ministria e Pushtetit Lokal që i kemi vënë barriera administrative edhe barriera ligjore menaxhmentit të Prishtinë komuna për me mujtë me zhvilluar atë vetën, dhe tek fillimi pas kësaj me lyp më shumë përgjegjësi. Qoftë në votë, qoftë përgjegjësi tjetër edhe ligjore. Po do të kalova 2 minuta, nëse do të ketë më vonë, Ministrisë së Rrugës do të bëjë.